Në këto zgjedhje dhe në këto fushatë zgjedhore, patjetër që ka edhe një rëndësi të veçantë edhe policia e shtetit për të ruajtur edhe rendin në vend. Për këtë do të diskutojmë edhe me kolegun Eni Ferhati, që e kam ftuar në studio. Përshëndetje Eni. A është përgatitur policia fillimisht për dy aktivitete që do të mbahen sot në dy sheshet kryesore të Tiranës, në sheshin Skënderbej dhe në sheshin Nën Tereza? Po, Luneta, pikërisht për faktin që më herët ishte parashikuar që të dy aktivitetet politike të zhvilloheshin në të njëjtin orar, policia i druheshe, po themi, ndonjë incidenti të mundshëm, pasi në këtë fushatë zgjedhore që ndonë se nisë sot zyrtarisht ka patur më herët edhe disa incidente që të cilat ne i kemi raportuar, kujtoj këtu Elbasanin, por dhe ditën e djeshme në Durrës, dhe nisur nga këto zhvillime dhe ditën e sotme, policia e Tiranës ka hartuar një plan masash, kryesisht me shërbime policore që do të qëndrojnë larg mjediseve, pra dy sheshave ku do të zhvillohen dhe aktivitetet politike, por për t'i parapirë kështu ndonjë incidenti të mundshëm, aq më tepër që ne pam tashmë që të paktën në aktivitetin politik të Partisë Demokratike do të ketë pjesëmarrës qytetarë të cilët janë drejtuar në sheshen Nën Tereza me automjetin, ndërkohë që pothuajse në të njëjtën orar në sheshin kryesor të vendit, pra në sheshin Skënderbej do të jetë aktiviteti politik i Partisë Socialiste dhe shërbimet e policisë pikërisht do të jenë aty për të mos lejuar kryqëzimin, do të thoja, të simpatizantëve apo personave të tjerë të cilët do të mbështesin nga larg këto aktivitete, pasi dihet që sa i takon masave anti-Covid nuk lejohet që të ketë pjesëmarrës. Po edhe sa i përket masave anti-Covid, do jenë aty vetëm për të parë nëse mund të ketë incidente të mundshme policia e shtetit apo do të ndërhyjnë edhe për të vënë gjoba në rast se nuk respektohen masat anti-Covid, siç ndodh edhe normalisht në rrugë, siç kemi parë të ndodh. Patjetër, policia është në detyrë dhe duhet të jetë për çdo palishmëri që konstaton. Prej muaj dhjetor, ka dhe një regulore që është miratuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve sa i takon punës së policisë së shtetit dhe normon të gjitha detyrat që ajo do të ketë gjatë fushatës zgjedhore, por edhe ditën e zgjedhjeve. Nëse më lejon të përmend 2-3 nga pikat kryesore të cilat përmbajnë këtë rregullore dhe ndryshojnë nga vitet e kaluara kur janë kryer procese zgjedhore. Këtë vit do të kemi një regjistër të posaçëm për veprat penale që lidhen me zgjedhjet dhe drejtoria e përgjithshme e policisë së shtetit do të jetë e detyruar që të mbajë një regjistër ku të shënojë të gjitha ato vepra penale që lidhen me zgjedhjet, qoftë edhe shitblerja e votës. Punojësit e policisë të cilët janë rekrutuar gjatë 4 muajve të fundit në radhët e uniformave blu nuk do të lejohen që të marrin pjesë me detyra gjatë fushatës zgjedhore, por edhe ditën e zgjedhjeve, ndërkohë që është përcaktuar një perimetër prej 150 metrash nga qendrat e votimit ditën e votimit, ku nuk do të lejohet asnjë person tjetër i cili nuk shkon pra aty për të votuar apo nuk ka një detyrë tjetër të përcaktuar më herët, ndërkohë që dihet që edhe forcat speciale nga dita e sotme në rast se do të lëvizin nga repartet e tyre, drejtoria e përgjithshme e policisë së shtetit është detyruar të njoftojë me shkrim Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, si dhe të përshkruajë me detaje dhe me shkresa zyrtare se për çfarë arsye kanë lëvizur forcat speciale, qoftë ato rënea të ndërhyrjes së shpejtë, përfshirë këtu edhe forcat dhe batalionet e ushtrisë. E qartë, Eni, unë të falenderoj për këtë informacion që përcolla në studio.